Në Lajme do të ndiqni Dita Europiane e Trashëgimisë Kulturore u shoqëruar me promovimin e kulinarisë në Gjirokastër. Ardhja e stinës së vjeshtës nuk ka penguar as pak turistët që të vizitojnë qytetin e Gurt. Sektori i ndërtimit i është kthyer rritjes së shpejtë në 2 vitet e fundit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Të nderuar teleshikuesi, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni tashmë më gjerësisht materialet e përgatitura. Promovimi i vlerave të kulinarisë së Gjirokastrës kanë qenë në qendër të aktiviteteve zhvilluar në Kalan e Argjiros. Dita e sotme përkon me Ditën Europiane të Trashëgimisë Kulturore, e ku padyshim pjesë e rëndësishme janë edhe gatimet tradicionale të zonës. Ekspozimi i vlerave të kulinarisë tradicionale të Gjirokastrës ka qenë sot në qendër të aktivitetit të zhvilluar në Kalan e qytetit në kuadër të Ditëve Europiane të Vlerave Kulturore. Me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës dhe Drejtorisë Rajonale Kombëtare të Kulturës në Gjirokastër, disa prej mjeshtrave të gatimit tradicional që operojnë në qafën e pazarit kanë pasur mundësinë që t'ju ofrojnë turistëve të shumtë një ditë të veçantë me plot elemente shije tradicionale. Gatimet e shumta dhe të larmishme të qytetit janë elementi kryesor që tërheqin çdo ditë dhjetra turist. Ato janë gatime tipike dhe që jo të gjithë din t'i gatuajnë dhe servirin, ashtu si kuzhinierët e anvisat gjirokastrite. Të kënaqur dhe duke shpresuar se aktivitetet të tilla duhet të jenë më të shpeshta, vetë kuzhinierët tregojnë se marrin çdo ditë vlerësime maksimale nga turistët e mbar botës. Çfarë do të thotë? Ne përgatisim këto gatime kryesisht për turistat, se ata janë shumë të kërkesa kanë shumë për gatime tradicionale. Dhe ne ju ofrojmë këtu. Këtu kemi halvan gjirokastrite që bëhet me lug. Ne e bëjmë me lug, jo të prerme. Është halva gjirokastrite. Me gjalp, me stafile dhe me kanel. Kështu bëhet halva gjirokastrite. Më tepër. Pasha qoftea përgatitet me pasha qoften e kërkojnë shumë. Sa vinë turistët, thonë pasha qofte. E njohin? Ata e kanë parë në për reklama, edhe vinë të aprovojnë, ngelen shumë të kënaqur dhe sa herë që vinë, ja përcjelljin njëri tjetrin, edhe kërkojnë gjithmonë. Ju shijon shumë dhe ngelen shumë të kënaqur. Me falenderime dhe komplimenta pafund. Me këtë aktivitet që po organizojmë, do të thotë që tregojmë Gjirokastrën e vërtet. Si thonë po the Gjirokastra e këtë në tëra, sepse Gjirokastra ka i trashëgimi në të gjitha fushat, si në arqitektoni, si në gatime tradicionale, si edhe në zakonet dhe në art e kulturë. Dhe ne sot do të prezantojmë disa nga gatime tradicionale të Gjirokastrës dhe këto gatime t'i vazhdojnë edhe brezat t'i trashëgojnë, sepse është një vlerë e pachmueshme. Atëre, bar restoran Kristal sot ka ardhur në këtë aktivitet, siç e shikoni me lakrorin me mish dashi, me kecin e pjekur në hell. Kemi ardhur me një byrek me qep dhe me domate, me një shapkat, siç e shikoni janë tradicionale të qytetit tonë Asudeja. Pasha qoftea është aty, qifshi kemi. Këto aktivitete janë shumë të vlefshme se edhe ne tregojmë vlerat e traditat që ka Gjirokastra, që ka shumë të mira, si në kulinari, ashtu edhe në vlerat e tjera të trashëgimisë kulturore. Shumë mirë bëjnë që bëjnë, të vazhdojnë të bëjnë dhe më shumë. Kjo kafe është kafe guri, është tradita gjirokastrite. E shtipim në gur, tërë jetën e kemi mësuar nga plakat e para, edhe unë e vazhdoj akoma dhe tani dhe sot e gjithë dita. Kafe guri është kafe piqet në kebab me zjarë, shtipet me këtë gurin, këtu ku është guri, edhe servilet pastaj. Është kafe shumë e mirë me indyr të mineve, edhe me ajk, bet kafja me ajk. Specialistja e dërkëkës Gjirokastër Reni Çuçi pohon se ky event synon ekspozimin e të gjitha vlerave të Gjirokastrës, përfshir këtu edhe kulinarin.
Në kuadër të ditëve europiane të trashëgimisë kulturore, Ministria e Kulturës ka organizuar në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Gjirokastrës, ka organizuar pranairin e kulinarisë me pjesëmarrjen e gjitha bizneseve të pazarit, por edhe bizneseve të gjithë Gjirokastrës. Qëllimi i këtij aktiviteti është për promovimin e vlerave dhe trashëgimisë kulturore që ka Gjirokastra dhe pikërisht ndaj është zgjedhur dhe Kalaja Gjirokastër për të promovuar kulinarinë njëkohësisht të gjitha këto pasuri që ne kemi. Me dhjetra turistë nga Kanadaja, Finlanda, Gjermania, Italia, Kina e vendet ndryshme të botës kanë vizituar dhe vijojnë të vizitojnë Gjirokastrën, duke bërë që edhe numri i tyre nga viti i kaluar të trefishohet. Ardhja e stinës së vjeshtës nuk ka penguar as pak turistët që të vizitojnë qytetin e Gurt, ku kryesisht Kalaja është pika më e preferuar nga turistët që vinë nga mbar bota. Gjirokastra edhe në këto ditë të fundit të muajit shtator po pret vizitorë të shumtë nga mbar bota. Kalaja mbetet absolutisht pika më e preferuar prej qindra vizitorëve vendaste të huaj që vinë çdo ditë në Gjirokastër. E përfshirë në guida turistike si një prej objekteve monumentale të këtij lloji, ndër më të bukurat e më madhështoret në Ballkan, ajo ka tërhequr vëmendjen e grupeve të ndryshme të turistëve. Të organizuar në grupe por edhe në rrjete të ngushta miq, turistët janë njohur me bukuritë, arkitekturën, mikpritjen e çdo vlerë të qytetit të Gurt. Në guidat e tyre vizitorët e ardhur nga Finlanda, Italia, Kanadaja, Kina e largët e vendet të tjera kanë mbetur të mrekulluar mbi atë se çfarë ju ka ofruar atyre Gjirokastra. Edhe pse vjeshta ka trokitur në një ditë merreshje lokale, sot Kalaja ishte e pushtuar nga turistët, të cilët përcjellin opinione të ndryshme për Gjirokastrën, përfshirë këtu edhe disa pakënaqësi të cilat i kanë hasur gjatë udhëtimit të tyre. Unë vi nga Polonia dhe është hera e parë që vizitoj vendin tuaj dhe Gjirokastrën. Ka vetëm pak minuta që jam këtu dhe mendoj se është një vend i mrekullueshëm dhe shumë e bukur me pamje të mrekullueshme. Është e mahnitshme Gjirokastra në çdo gjë. Jam shumë emocionuar që jam këtu. Po ashtu edhe Kalaja duket tepër e veçantë. Kemi ardhur në grup dhe do të vizitojmë edhe qytete të tjera. Sot do të nisemi për në Tiranë. A little bit sad, but yeah, I'm very excited to be here. È la prima volta che vengo in Albania. Jam Franka dhe është hera e parë që vi në Shqipëri. Unë jam nga Sardenja. Nga Tirana kemi vizituar Beratin dhe më pas kemi ardhur këtu në Gjirokastër. Po më duket shumë e bukur, më e bukur se Berati, qyteti tjetër i UNESCO-s. Pak vështirësi kemi hasur në restorante tradicionale, kryesisht në pjesën muzeale, pasi aty ku thuhet tradicionale nuk gjeje asgjë të tillë. Kemi provuar për shembull pastat, por ato nuk besojnë se janë tradicionale e qytetit. Është momenti i parë që po përballemi me Gjirokastrën. E parë nga lart duket e mrekullueshme. Kemi ardhur 3 mike. Shkojmë kudo në vendet e tjera dhe këtë që është përballë nesh me Italinë nuk e kishim parë kurrë dhe nuk do mendoja që do të kishte kaq shumë ndryshime. Pam diçka ndryshe, rregull, pastërti e kudo në rrugë, një prezencë të shtuar të policisë. Internazionale praticamente, dove c'era scritto tradizionale, facevano dei piatti di cucina internazionale. Okay, so far we've just seen the fortress. And we are extremely impressed with it. Kemi ardhur nga Kanadaja, kemi parë vendin këtu, Kalan dhe duket ekstremisht e mrekullueshme dhe nuk kam parë kurrë një vend të tillë kaq magjik në Europë, po shijojmë gjithçka, ushqimin, bukurinë e qytetit dhe është hera e parë që vim këtu e patjetër që do të rikthehemi. We love being in Albania. Is it the first time here? It is the first time. And we will probably return. Megjithëse shifrat zyrtare të vizitorëve nuk janë bërë ende publike, mendohet se ata janë 3 fish më i lartë se viti i kaluar, çka do të thotë rreth 19.000 vizitorë. Sektori i ndërtimit i është kthyer rritjes së shpejtë. Në 2 vitet e fundit, sipas Instat, në 6 muaj në mbar vendin janë dhënë 298 leje. Aktiviteti i ndërtimit në vend po një rritje gjatë vitit 2017. Në 3 mujorin e dytë regjistruar në rritje e indeksit të shitjeve në volumin 33.9%, krahasuar me 3 mujorin e dytë një viti më parë, sipas Institutit të Statistikave. Ndërkohë në 3 mujorin e parë rritja ishte 41.3%. Indeksi tjetër, ai i prodhimit në volum për sektorin e ndërtimit, u rrit me 32.9% për prill-qershorin e këtij viti, krahasuar me 3 mujorin e dytë të vitit 2016, ndërsa krahasuar me 3 mujorin paraardhës, ky treguesi për Shtator sezonalisht u rrit me mbi 10%. Zhvillimi i aktivitetit të ndërtimit është shoqëruar me rritjen e numrit të punësuarve në këtë sektor me 3.4% në 3 mujorin e dytë të vitit, kundrejt e njëjtës periudhë të një viti më parë, kurse fondi i pagave u rrit me 12.2%, raporton Instat. Trendi i rikthimit me rritje të ndërtimit u konfirmuar që në muajin e parë të vitit. Për janar-marsin e 2017 në rang vendi u dhan 101 leje ndërtimi dhe vlera totale e investuar i kalon 11 miliard lekët. Pjesa më e madhe janë fonde për objekte për qëllime banimi, 8.8
miliard lek janë financimet për pallate, vila e tjerë, ndërsa për qëllime biznesi, hotele, ndërtesa tregtare apo industriale u investuan mbi 1 miliard lek. Financimet për vepra inxhinerike kapën shifrën e 1.2 miliard lekëve për janar-marsin e këtij viti. Është momenti për të parë zhvillimet më kryesore nga rajoni dhe bota. Gjatë 4 javëve të fundit, gjysmë milion pjesëtar të komunitetit mysliman Roginja në Myanmar janë detyruar të ratisen nga vendi në një fushat të orkestruar dhune, e cila si një pastrimet nga OKB-ja. Por vetëm të njëjtën Këshilli i Sigurimit mbajnë një takim të parë publik lidhur me situatën më shumë se 8 vjet. Sekretari i përgjithshëm Antonio Guterres i tha Këshillit se shpërthimi i fundit i dhunës është ndruar në krizë refugjatash të krijuar më shpejt në botë, në një makt humanitar dhe i drejtave të njerëzit, siç e cilësoi ai. Kemi marrë informacione drejtëruese nga të arrestuarit që janë kryesisht gra, fëmijë të moshuar. Dëshmi detyrë hedhin dritë mbi dhunën dhe shkelin të drejtat e njerëzit, përdorimin e armëve, praninë e minave dhe dhunës seksuale. Kjo është e papranueshme dhe duhet përfundojë sa më shpejt, tha Guterres. Të paktën 500.000 Roginja janë shpërngul nga Myanmari që për intensifikimin të dhunës në fund të muajit gusht, duke sjellë me vete histori të shkatrimit në masë dhe vrasjet. Largimi i tyre i detyruar për të hajson eksodin më të shpejt nga një vend i vetëm që prej negocitit në Ruanda në vitin 1994. Myslimanë Roginja konsiderohen si mes njerëzve më të persekutuar në botë. Myanmari përbër kryesisht nga budistë i konsideron me kom si nga Bangladeshi, por autoritetet e këtij të fundit thonë se janë myanmarez, si rezultat ata janë praktikisht pa shtet. Ambasadori amerikan në OKB kërkon ndëshkimin e forcave përgjithëse të sigurisë dhe u bën thirrje vendeve të mos i sigurojnë më armë Myanmarit. Presidenti amerikan Donald Trump eliminon kufizimin e transportit drejt Puerto Ricos në mënyrë që karburant dhe furnizime të tjera të mbrinë në ishullin e dërmuar nga uragani Maria. Shtëpia e Bardhë lajmëroi se presidenti urdhëroi një ligj Jones ta anullonte për Puerto Ricon. Autoritetet në ishull i kërkojnë prej Shtetet Bashkuara që të eliminojnë këto rregullore të erë të vitit 1920, e cila kërkon që mallet transportuara nga porti amerikan në tjetër të lundrojnë me një anije të ndërtuar në SBA, me pronar amerikan dhe me kupash amerikan, ose të përbërë nga rezident të përhershëm. Rënimi i ishullit pas stuhis bëri urgjentisht eliminimin e këtij rregulli pasi shumica 3.4 milion banor në Puerto Rico kanë mbetur pa energji elektrike, ujë të pastër dhe mallra të tjera të nevojshëm. Por edhe para stuhis ligji Jones i krijonte mjaft probleme në Puerto Rico pasi të gjitha mallrat që shkonin atje duhet të respektojnë rregulloren dhe detyrimisht kushtonin më shumë. Aktualisht situata në ishull është mjaft e vështirë dhe radhë të gjata nuk mungojnë para pikave të karburanteve që hapen vetëm pak orë në ditë. Spitalet thuhet se janë ndaluar të funksionuari pasi s'ka energji, ndërsa 90% e territorit të ishull mungon mbulim me sinjal telefoni celulare. Banorët e Puerto Ricos janë ankuar për situatën e krijuar, sepse si qytetarë amerikan pretendojnë trajtim të njëjtë me ata të pjesës tjetër të vendit. Ndërtesat e larta të rrethuar nga harqe, hotele, vila e makina luksoze, panorama e hibridit që përshkruan CNN është jashtëpritshmërisë, mund të shkëmbesh në këtë vend në një lagje të Dubait, por në fakt e gjen në qendrën e hibridit, kryeqendrën e rajonit autonom të Kurdistan në Irak. Njerëzit pyesin pse duan të shkëputen, thot një banor për giganti mediatik amerikan. Vota po në referendumin e sënës ishte një ndër ëndër e bërë realitet për rajonin e vetë qeverisë, suspon një thirrje për luftë për Bagdadin dhe aleatët e tij, Turqinë dhe Iranin. Pasi sfiduan shtetin islamik, kurdët nuk i tremben më asgjë, megjithatë presidenti i tyre synon arritjen e një marrëveshje për shkëputjen e Kurdistanit të Irakut nga pjesa tjetër e vendit. Në vend të kërcënimit të sanksioneve tani duhet të ketë një fillim të ri serios dialogut me të cilën ne do të bëjmë fëmijë të mirë, tha Musat Berzani, presidenti i Kurdistanit iraken. Por qeveria e Irakut nuk do të ja di për deklaratat e Berzanit. Kryeministri Ader Arabadi tani është i vendosur që të spraps lirit që ka gëzuar deri më sot rajoni autonom. Nëse aeroportin në rajonin e Kurdistan në Elbir dhe në Sulmania nuk do të vendosen në autoritetin e qeverisë qendrore, Iraku do të pezullojë të gjitha fluturimet ndërkombëtare, deklaron ai, duke i dhënë afat deri të premten orën 18. Kjo i prek rënd kurdët dhe pse i menaxhon vetë të dy aeroportet, ata janë të varur nga Bagdadi për koordinimin e fluturimeve. Abadi kërkoi gjithashtu që të gjitha kalimet toksore të cilat lidhin rajon me vendin fqin të kalojnë në kompetencat e qeverisë qendrore, por leadershipi kurd e hodhi poshtë me një këtë pretendim. Rreziku i shpërthimit të vulkanit në malin Nagung, më i lartë i Balit, ka bërë që vendasit e huaj të nxitojnë të largohen kush e kush më parë nga ishull turistik. Pas gjysmë shekulli qetësie, vulkani po gjemon sërish e gjatë 2 javëve të fundit ka dhënë shenja të qarta riaktivizimi. Autoritetet ngritën në maksimum nivelin e rrezikut, duke detyruar me mira vetë që tonë afërsitë e tij të evakuohen sa më shpejt jetë e mundur. Nëse vulkani shpërthen, qëllimi ynë është që të garantojmë një stret sigur për të gjithë. Vendit i kemi përcaktuar tashmë, është rëndësishme tani që logjistika, ndarja e ushqimeve dhe pijeve, kemi një sistem shumë të mirë ku dhe pjesëtarët e komunitetit ndihmojnë për
njëri tjetrin, thas Njoman Surtara, kryebashkiaki Kalangungit. Më shumë se 100 tenda janë ngritur për të strehuar dhe evakuarit. Ministër vendesh përfshirë Australinë, Singaporin në Shtetet e Bashkuara kanë lëshuar paralajmërime për pushuesit. Megjithatë, për momentin fluturimet në zonë vazhdojnë si normalisht. Për herë të parë vulkani Mali Taguk ka shpërthyer në vitin 1963 duke vrarë më shumë se 1000 banor, ndërsa lava e tij u shpërnda sa kohë në një largësi prej 7 kilometrash. Raporti i konkurrueshmërisë ka renditur vendin ton si ekonominë e 75 konkurruese në botë, duke lënë pas disa vende të rajonit. Raporti i konkurrueshmërisë analizon mbi 120 tregues për çdo ekonomi të botës, të grupuara në 12 kolona kryesore. Ndërto përfshihen cilësia e institucioneve, infrastruktura, gjendja ekonomike, shërbimet prioritare si arsimi dhe shëndetësia, zhvillimi i tregjeve financiare si dhe inovacioni i biznesit. Sipas forumit ekonomik për këtë vit, Shqipëria renditet ekonomia e 75 më konkurruese në botë, duke lënë pas Serbin, Marinezi, Bosnjën, por edhe Greqin. Ky është viti i tretë radhazi që ekonomia shqiptare e vlerësohet pozitivisht, duke e përmirësuar renditjen me 22 vende në shkallë globale. Sipas raportit, Shqipëria ka shënuar përmirësim thuajse në të gjitha kolonat, por ndikimin përcaktues e ka dhënë ambienti makroekonomik për shkak të uljes së borxhit publik dhe renditjes më të mirë nga agjencitë që vlerësojnë financat publike. Brenda treguesit të konkurrueshmërisë, Forumi Ekonomik i pyet bizneset edhe për faktorët më problematik që i pengojnë aktivitetin e tyre. Këtë vit në vendin e parë biznesi liston taksat si faktorin më pengues, ndërsa në vendin e dytë dhe të tretë renditen korrupsioni dhe qasja në financim. Indeksi i konkurrueshmërisë konsiderohet si një nga treguesit më të plotë për vlerësimin e ekonomive. Sipas The Economist, sa më shumë një ekonomi përmirëson renditjen në këtë indeks, aq më të larta janë të ardhurat e saj. Do të flasim tani më për sport. Ekipi i luftëtarit do të përballet nesër në transfert me Flamurtarin. Trajneri i luftëtarit deklaron se në Vlorë do të shkojnë për të marrë 3 pikë. Sí, el equipo está muy bien, el equipo ha trabajado toda la semana muy bien. Ekipi është shumë mirë, ka punuar mjaft mirë gjatë gjithë javës. Estamos en buen camino, vamos en busca de los 3 puntos contra Flamurtari. Dhe ecëria e mirë na bën që të shkojmë për të kërkuar 3 pikët përballë Flamurtarit. Y con estos jugadores que tengo, no le tengo miedo a ningún equipo. Dhe me këtë grup lojtarësh që ne kemi, dhe fatmirësisht i kemi pothuajse të gjithë në gatishmëri, nuk i trememi asnjë skuadra. Porque sabemos el camino que queremos, sabemos dónde vamos y eso es lo más importante. Dhe mjaft e rëndësishme është fakti që ne e dim nivelin ton, e dim çfarë kërkojmë dhe dim ku duam të shkojmë. Flamurtari es un equipo importante, es un equipo que viene jugando bien. Flamurtari është një ekip mjaft i rëndësishëm, është një emër i madh në futbollin shqiptar dhe është duke luajtur futboll të mirë tashmë. Tiene una de las delanteras más importantes de Albania. Ka ndoshta sulmin më të mirë në Shqipëri. Pero también nosotros tenemos armas como para hacerle daño. Por të jeni të sigurt që edhe ne kemi armët tona për t'i bërë dëm Flamurtarit. Sí, tengo, a excepción de Seguro que está lesionado, todo el grupo está pronto para ir mañana a Flamurtari. Përveç Zguros që është i dëmtuar, pjesa tjetër e grupit është e plot për të përballuar nesër ndeshjen në Flamurtarin. Contrataron 19 jugadores, me está diciendo. Sí, ¿cómo puede ser que sean mejores este año? Sí. Equipos son equipos. Es un equipo nuevo, que han venido nuevos jugadores en este año. Decirle. Flamurtari nuk është më ai i vjetshmi, ka ndryshuar pothuajse të gjithë përbërjen e skuadrës. Los resultados que han tenido le ha servido para adaptarse más al campeonato, le ha servido para tener más fuerza. Ndoshta vjen më i përgatitur moralisht në këtë ndeshje sepse rezultatet e historisë këtë bëjnë, të japin më tepër forcë, më tepër besim. Pero repito, con los jugadores que tiene Lucetari no le tengo miedo a ningún equipo que tenga enfrente. Por unë përsëris edhe një herë që me lojtarët dhe me gjendjen që ata kanë në këtë moment, unë nuk i tremem asnjë ekipi që kanë përballë. Grafika do të na njojë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.